Ndërkohë, në këto momente, ne do të shkojmë në një tjetër konferencë, është kryeministri Rama me homologun e tij të Hungarisë Orban në këtë konferencë për shtyp. E ndjekim. Di që shumica prej jush jeni këtu për ta pyetur atë lidhur me zotruesin e ri të shtëpisë së bardhë, por dua thjesht të them se ne besojmë dhe falenderuam bashkërisht Manuel Macronin, presidentin e Francës, madrin e tij, sepse besojmë se ideja e tij për të nxitur organizimin e një formati të tillë që është një vizion i vjetër francez që daton midis shekullit të 17 të 18 në kërkimin e përhershëm për paqe të abatit Shëmpjetri dhe pastaj edhe një përpjekje e një sër presidentëve të tjerë francez është diçka që vërtet ishte destinuar që të ishte e dobishme dhe jo vetëm kaq. Ishte e qartë që na duhet të punojmë së bashku me të ekip për të propozuar një strukturë tjetër homologe, shpresojmë të përhershme të mendimit strategjik që të jetë një lloj sekretariati pas forumit për të bërë work also between the two forums. Edhe punën më të lidhur midis dy forumeve. Pra, ideja është që janë për strukturimi i tyre më i mirë do të ishte një ide shumë e mirë. Ashtu siç presidenti i Francës, madria e tij, e theksoi sot në qoftë se numërojmë njerëzit që përfaqësojmë në këtë hapësirë të mrekullueshme të këtij stadiumi të ri. Fantastik është Europa e 500 milionëve, është e jashtëzakonshme, është shumë e madhe, natyrisht. Në këtë Evropë, 500 milionë që ka mënyra të ndryshme të menduarit, ka qëndrime të ndryshme kështu me radhë, por është një numër që të bën të mendosh se sa shumë gjëra duhet të jenë ndryshe dhe se sa shumë gjëra mund të bëjmë për të mirën e të gjithë Europës nëse këta 700 milion përfaqësohen në mënyrë më përmbajtësore nga këta njerëz. Pak a shumë këto janë mendimet e mia. Unë jam tragjikisht optimist për të ardhmen të ardhmen e Shqipërisë, vendi së cilës është padyshim në Evropë dhe do të luftojmë çdo ditë dhe na është hapur tashmë një rrugë e re. Fal edhe presidencës hungareze që i ka shtyr gjërat shumë fort përpara. Jemi tashmë në bisedimet për antarësim dhe shpresojmë fort që do të jemi gati të antarësohemi brenda kësaj dekade bashkë me vende të tjera të Ballkanit Perëndimor, me shpresë, sepse nuk është e bëshme, është gjithmonë më pak. Pra, kemi gjithmonë më pak argumente për të thënë që të pasurit të një bashkim evropian me dy kufi është e bëshme. Një me kufi të jashtëm, me kufi të brendshëm dhe pastaj duhet të dalim nga një kufi për të hyrë në Ballkanin Perëndimor, një hapësirë që duhet të jetë plotësisht e përbashkuar part of the European Union and to make it less penetrable for malicious interferences and for në mënyrë që të ruhemi dhe të ruajmë sidomos nga ndërhyrjet e kështu edhe për të mos vazhduar me këtë eksperiment të pasurit të një stomaku i cili nuk funksionon si duhet brenda organizmit. Faleminderit shumë. For a couple of questions. Először a magyar televíziót kérem.
Televizioni hungarez. Napot kívánok, Mészáros László vagyok a Magyar Televíziótól. Orbán Viktor miniszterelnök úr említette, hogy egész Európa egyetért abban. All of Europe agrees, the leaders agree that we need peace. Ju e përmendët që me udhëheqësit të shtërën dakord që duhet të ketë paqe. Your revolt against the judicial practice, what does this look like? What Çfarë actions do kupton you have kjo? in mind? Cilat veprime keni ndërmend? You talk to the newly elected US Pra, president, you have ju major keni plans for the folur future. për të sapo zgjeturin presidentin amerikan dhe folët për plane. Mund na thoni diçka për këto plane? Lázadást illeti. As for the revolt, Sa I takon 2015, when the migration crisis pjesës 2015-ës, kur nisi kriza migratore, akti I parë I qeverisë hungareze ishte akt revolte. Ne this was considered to be a major crime at u përpoqëm të mbronim vetëm dhe aso kohë u quajt krimi I madh. Since then, other Që shprej asaj kohe, which is not considered to be a crime at all. Hungary introduced a system which is the only solution Hungaria for migration. vendosi një sistem që ishte zgjidhja e vetme për That is, nobody migracionin. should be let in a country Nuk without duhet të deciding on the application. kishte vetëm një vend që të vendoste për pjesën e aplikimeve. Gjatë 10 viteve të fundit ka marrë pjesë në një sër takimesh delivered by Christian good-hearted people. They all wanted to help janë dhënë nga njerëz të cilët by migration. kanë folur natyrisht për I migracionin. haven't heard one proposal which would provide a solution for the situation except for the Hungarian Megjithatë nuk kam parë askënd që të japë një zgjidhje për situatën përveç se Hungarisë. Sipas sistemit të Hungarisë, paraqisni kërkesë, paraqitet kërkesa, ti qëndroni jashtë vendit, ne vendosim për kërkesën dhe nëse refuzohet ajo, atëherë ju nuk mund hyni. Unë nuk kam dëgjuar në një zgjidhje më të mirë se sa kjo. Vitet e fundit. Kjo është ajo për cilën kemi nevojë në mënyrë që ta bëjmë këtë gjë. System difficult. Rregullat e bëjnë vështirë sistemin operativ dhe ndërkohë Hungaria u dënua nga Gjykata Evropiane e Drejtësisë për këtë, sepse përdorëm të vetmen zgjidhje e cila na mbronte. Ne po mbrojmë të gjithë Evropën, jo vetëm Hungarinë. Dhe sigurisht nuk do të lejojmë askënd të hyjë. Kjo është ky hapi dyti ynë I revoltës tonë, nuk ka zgjidhje tjetër. Na duhet që të jemi të gjithë në revolt kundër këtij sistemi burokratik të rregullave të mbledhura. Ja, duhet të mbrojmë njerëzit tanë, askush nuk mund të vijë pa leje. Derisa kjo revolt përhapet në Evropë, atëherë mund të dëgjojmë opinione për pakte, për modifikime, por asgjë nuk do të funksionojë në praktikë. I vetmi kryeministër që I mbijetoi një krize migracioni since 2015. The only që është prej 2015-ës jam unë. E vetmi arsye është sepse unë ngrita për njerëzit. Kjo nën kupton siguri, nën kupton mbrojtje të kufive tanë dhe na duhet që të mbrojmë ndjenjën e shtëpisë. Në qoftë se nuk e bën këtë, atëherë do dështosh, sepse njerëzit do të kthehen kundër. Për të zgjidhur problemin e migracionit dhe të stabilitetit evropian, mundem vetëm t'u propozoj të gjithëve që ta lënë këtë xhungël, këtë det rregullash. Na duhet që t'i lëmë njanë këto rregulla dhe të mbrojmë kufit tanë. Sa u takon marrëdhënieve midis SBA-s dhe Hungarisë, shumë gjëra nuk kanë ecur gjatë vitit të fundit. Kemi përjetuar diskriminim në shumë fusha. Na duhet që të gjejmë zgjidhje sa më parë, natyrisht, kjo është çështje e bashkëpunimit me administratën amerikane dhe ka po kështu edhe plane ekonomike. Me kohën, unë do t'ju informoj se cilat janë këto. Sa I takon paqes,
I'm not entitled to represent positions in an issue where there is no agreement found. Që duhet të prezantoj qëndrimet në një situatë ku nuk është arritur një marrëveshje e plotë. Ka pikpamje kundërshtuese për vazhdimin e luftës apo për një armëpushim të shpejtë për negociata. Por një gjë është e dukshme. Sot those who want peace që ata që duan paqe janë gjithmonë e më të shumë dhe camp of those who want peace increased. Në fakt, në zgjedhjet amerikane, kampi atyre që duan paqe është fitur shumë herë më tepër. Nuk flasim për fitore apo disfat, flasim për armëpushim, flasim për jetë njerëzore, flasim për të ndalur shkatrimin që sjell lufta. Ata që kanë këtë optik për luftën janë shumica dhe janë më të shumt në numër edhe pas zgjedhjeve. Në fakt kjo është një situatë e re dhe Europa duhet të reagojë ndaj kësaj. Kjo është ajo çfarë ka ndodhur nga njëra ditë në tjetrën, por sot kemi hedhur një hap të madh përpara për të gjetur një zgjidhje e cila do të jetë e pranueshme për të 27 vendet anëtare të BE-s. Dhe pastaj konferenca do të kemi një darkë informale për 27 udhëheqësit, ku do të diskutojmë këtë çështje me më shumë hollësi. Nesër po kështu do të kemi një tjetër ditë përpara nesh për të takuar deri nesër pas dite, shpresoj që do t'i jemi afruar më shumë një përgjigje të përbashkët të këtij problemi. Faleminderit, kryeministër. Politico Europe. Përshëndetje, unë jam Virginie Melan, jam nga Le Monde, gazeta franceze. Tha disa javë më para, disa ditë më parë, që do të hapnit shishe shampanje nëse Donald Trumpi do të zgjidhej. Tashmë ka ndodhur. Keni ndërmend që të pini shampanjë me 26 udhëheqësit sot dhe a mendoni se biseda përreth kryesës sot do të jetë më pak konsensuale se sa ishte sot, sa i përket Ukrainës e të gjitha çështjeve të tjera? Faleminderit. Well, I only partly delivered Në fakt, on my promise. e kam mbajtur vetëm pjesërisht të premtim. E hapëm shampanjën, po isha në Kirgjistan kur Donald Trumpi fitoi zgjedhjet, e në Kirgjistan ke tradita të tjera. Kështu që unë mbështetëm shumë të kënaqur tek vodka. Sigurisht ndam gëzimin ton për këtë rezultat fantastik. Well, there is a Hungarian saying. Ka një proverb, një thënie hungareze. Well, it's an old sin has long-term consequences. Që do të thotë një mëkat i vjetër ka pasoja fatgjatë. Kjo është e vërtet edhe në pikpamjen intelektuale. Nëse nuk bëhet punë intelektuale, por pa pjesën intelektuale nis të veprosh, herët e vonë do të paguash çmimin. And this is the situation now regarding Kjo është situata. Tani për tani sa i takon luftës. The essence of war is defeat and or victory. Në fakt, kuptimi i luftës, mënyra se shihet lufta është fitore ose disfat, por nëse nis një luftë dhe ne evropianët hym në këtë luftë pa sqaruar termat e fitores, në qoftë se nuk ka një përkufizim të çështë fitoria, atëre sa i dim për sa kohë do të duhet luftojmë. Dhe këtu jemi tani. Nuk kemi qartësuar whether the Crimea needs to be taken back, nëse Crimea duhet kthyer, Sevastopoli, Moska. What is victory? Çfarë nën kupton fitore? And because we haven't Sepse defined this, nuk e kemi përkufizuar këtë.
Ndaj është shumë e vështirë për ne të ndalemi. We cannot spare this intellectual work. We must Nuk go back to the mund beginning. ta kursejmë këtë punë intelektuale. What is it that we wanted Duhet to të achieve? shkojmë pra do ta nisim nga fillimi, çfarë duam të arrijmë. Si duam ta shmangim disfatën, cili është përkufizimi ynë i fitores dhe ku jemi aktualisht, sepse duket sikur kemi humbur për momentin, kemi humbur dhe qindra e mira njerëz po vdesin. Kjo nuk është lojë intelektuale, kjo është jeta vdekje, kështu që shpresoj se kjo është përgjigja ime për Le Mondin. Shpresoj që deri nesër në mbrëmje do të jemi edhe më pranë përfundimin e kësaj pune intelektuale. Faleminderit shumë. Prime Minister Jorge Liboreiro with Euronews. I want to ask you for two clarifications on the things that you said today. First one, when you talk about pro-peace and pro-war camps, where would you fit Vladimir Putin in these two camps? Where do you think he belongs? And second, when you talk about judicial activism, fighting judicial activism, gjithashtu edhe luftën kundër aktivizmit gjyqësor. Duket sikur jeni për shtypjen që doni të godisni ndarjen e pushteteve, që t'i lejoni autoritetet bëjnë atë çfarë është e nevojshme për migracionin. Mos e keni gjën plan që të reduktoni kompetencat e gjyqësorit, do të ishit i sjellshëm të përsërisni pyetjen e parë. Yes, sorry. You often speak about a war and a pro-peace camp. Për një kamp pro luftë e pro paqe. Ku do ta vendosni Vladimir Putinin? Në kampin pro luftë apo pro paqe? Ku e shihni? Çfarë agjende mendoni se ka? Faleminderit. Ajo për cilën po flas nuk është pozicioni Rus, po flas për pozicionin më të mirë të NATO-s. Kur diskutojmë se kush është pro paqes e pro luftës, unë referohem tërësisht komunitetit perëndimor, jo Rusisë. Nuk është as puna ime kjo. Aktivizmi gjyqësor, cila është situata aktualisht, për të qenë shumë praktik. Kemi një kushtetut. Kemi disa ligje bazuar në kushtetut që kanë të bëjnë me migracionin. Ndjekim eksaktësisht këtë shteg legjislativ, këtë rrugë legjislative. Në të njëjtën kohë, Komisioni na ka paditur në Gjykatën Evropiane të Drejtësisë. Dhe ta vendosën që ajo çfarë po bëjmë ne nuk është e mirë. Ose më mirë është keq. Kësaj na duhet paguajmë dhe të ndryshojmë rregullat. Por nëse unë ndryshoj rregullat pa ndryshuar kushtetutën, i bie të shkoj ndesh kushtetutës hungareze, çka s'mund ta bëj. Dhe shansi për tu ndryshuar kushtetuta nga deputetet për çështën e migracionit është e pamundur. Çfarë duhet bëjmë pra? Atëherë po i referohem kësaj se një lloj ngërçi, një lloj çarku. Kjo është ajo çfarë unë e quaj aktivizëm juridiksional. E njëjta gjë, e njëjta histori, për të mos përmendur vetëm Hungarinë, është ajo çfarë po ndodh në Itali. Kemi pasur më parë situata të ngjashme, ku qeveria ka marrë një vendim, pastaj gjykata ndërkombëtare në nivel evropian ka vendosur kundër këtij vendimi dhe pastaj gjykatat kombëtare kanë ndjekur jo rregullat vendese, por vendimet e gjykatës evropiane. Dhe gjithë sistemi mbrojtës kundër migracionit palishëm u shkatrua. Kjo është praktika. Kjo është ajo çfarë kemi përjetuar në mënyrë sistematike. Pra, i bie që të paralizojmë qeverinë kombëtare. I bie që qeveria kombëtare të mos mund ta udhëheqë vendin në këto rrethana, sepse qartësisht në thuajse të gjitha vendet, shumica e qytetarëve janë kundër migracionit të palishëm dhe qeveritë kombëtare nuk janë në gjendje që të përmbushin kërkesat e qytetarëve.
Instead of that, they have to explain. Në vend të kësaj, ju duhet të shpjegojnë që s'mund të veprojnë për shkak të gjykatës ndërkombëtare që kanë pas, e që ka sjell një pikpyetje të madhe për kapacitetin e tyre udhëheqës. Atëherë përshëndryshim votojnë për një qeveri që s'udhëheq dot vendin. To explain